Pse jam puthur? Po çfarë të keqe ka? Nuk ka një problem më Jo, ti. Nuk ngel shtatzënë, të siguroj. As unë as Tani, Putinga. kur nuk e vret mendjen ky që i ulet këtij reputacioni, O, nuk po flas për reputacion, nuk po flas tani që ti po flet unë për po person. them A kupton? Për person, si veprim, si përgjegjësi, po të merret personale, Kushton tek unë. si Laert, nuk i e bi nuk i ka ky shteli. javës tjetër bë valixhen bashkë me ty. O, dëgjoj pak. Nuk i ka Më kupton? shteli. Ore, ma më kupton ti mu? Unë e kam Mi po nuk është një gjë e bukur më ti të shisë. Kaq, unë u ndjeva keq dhe ishe shëmtuar në syrin tim kaq. Po Mos ma sqaro më Po tej. të ishte Aldo me Gjestin, do ishte më ndryshe për ty. Po. Por nuk do Do ishte qeshja. ndryshe për Izartën. Po, do qeshja, edhe po ta bëje ti, do qeshja me lot. A kupton? Do argëtohesha. Ose ku di unë, Po, se cili ti dhëm si pas mënyrës ti. Eksakt. E kupton? Edhe unë isha i vetmi martum që u vesha me leopard. Se qa i bi të bojë, dhe si nesër të pres letrat e divorcit të dhoma dëshirave? E pra, atë po themi, kush e ka radhën? E ke ti me Rozanën, pastaj kam unë me Olën. Ne, ne po të Unë me Rozanën jam tani? Jo, po, më duket pas meje, Tani po, si pas bie meje. unë?